Tregu i produkteve kozmetike si parfumerit, aromatikët, botox, kremra, make-up, janë tërsisht jashtë kontrollit në Shqipëri. Subjektet që importojnë këto produkte shlyen detyrimet në dogana, por kontrolli tyre për cilësinë, përmbajtjet dhe efektet anësore nuk kryhet. Përmes një drafti të përgatitur nga mjekët dermatolog, infeksionistët, ekspertë të Institutit të Shëndetit Publik, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor do të ushtrojë kontrollin ndaj tyre. Lindi nevoja për hartimin e këtij ligji për shkak të shtimit të aktivitetit, ky lloj tregu i cili është i destinuar për përdorim human, është tërësisht i pakontrollueshëm nga ana e jonë si Ministrisë së Shëndetësisë. Por si do të ushtrohet ky kontroll? Këto subjekt i cili e importon ose e prodhon në vend këtë si produkt kozmetik, duhet të ketë një person përgjegjës, i cili do të jetë i licencuar dhe i deklaruar pranë autoritetit të Ministrisë së Shëndetësisë. Ky person përgjegjës i cili ka drejtën për ta importuar në Shqipëri, në vendin tonë, produktin kozmetik, duhet ta deklarojë dhe duhet të ketë një person përgjegjës për ta shpërndar. Përsëri do të deklarojë se ku e çon produktin, në një individ, në klinika jo mjekësore, në klinika mjekësore, në klinika mjekësore të specializuara. Kryeinspektori Eltar Deda thotë se produktet do të kenë gjithashtu etiketë në gjuhën shqipe për treguar përbërësit dhe efektet anësore. Efektet anësore kohën për të cilën duhet përdoret ky si produkt. Sipas propozimit, importuesit 6 muaj përpara se të sillin produktet e tyre në treg, duhet të informojnë Ministrinë e Shëndetësisë dhe të disponojnë certifikatat e sigurisë së produkteve në fjalë.